Për putën 20. Po vazhdan me zhvillime dramatike, edhe pas përfundimit të programit. Muaj i gusht nisi me lajmin e ndarjes së steles dhe qimit, një prej çifteve që u konsolidua gjatë aventurës në program. Subscribe channelin shqipe që të informoheni me lajme nga showbizi. E, Qimi, duket se nuk ka pritur shumë dhe ka vrapuar tek një tjetër ish konkurente, për të cilën ka shprehur pëlqim edhe gjatë programit. Ai u pa shumë i afërt me Linditën dhe habitit të gjithë. Pamjet befasuese të lidhjes që po konsolidohen jashtë janë hedhur në rrjetet sociale nga të tjerë protagonistë të përputhen që ishin bashkë.